Dhe jemi rikthyer në studio për të nisur me intervistat për ditën e sotme. Do të shkojmë në Turqi, sepse do të lidhemi atje me Sokol Brahaj, i cili është përkthyes, gazetar dhe pedagog. Njëkohësisht, ka qenë për shumë kohë përkthyesi zyrtar i Erdoganit, por që sot flitet që do të garojë kundër tij, zëra që ne do të sqarojmë vetëm pas pak. Njëkohësisht është dhe mësuesi i parë i gjuhës shqipe sa i përket Ministrisë së Arsimit turk, është zotrues i koleksionit shumë të rrallë librash dhe dorëshkrimeve në gjuhën shqipe, osmanishte, persishte, latinishte dhe shumë të tjera. Do të flasim me Sokol Brahaj, të cilin unë nuk e kam kushurin. Po jo, po Brahaj. Sokol, mirëmëngjes. Nuk është Braho. Jo, po e di se në origjinë ka me aun mbi. Po kam ndryshuar. Mirëmëngjes, Sokol. Mirëmëngjes, Sokol. Mirëmëngjes, Romina. Kënaqësi që kemi pjesë të programit. Po nuk jemi kushërin, domethënë pavarësisht se mbi emri jonë kemi rrjedh nga i njëjti nga Ibrahim i rrjedh, por unë kam Brahaj kurse jo keni marrë direkt nga emri, shkurtimi i emrit. Ibrahim, kurse unë kam marrë edhe atë ajrat prapashtesën shqip që kemi bë pastaj të pranuar. Shikose, nëse vijojmë të flasim, e sigur që të dalim diku kushurin. Aq më tepër që të dy u zgjokeni nga gjumi të veshur shik, domethënë. Nuk e di nëse këtë ke veshjen e gjumit papionin apo jo. Koli. Jo, jam përgatitur, biles kam harë gjuhë shumë kohë për të bërë gati sot. Mrekulli. Megjithatë, do mundohemi të lodhim sa më pak, sepse e di që edhe me je në periudhën e Ramazanit e kështu me radhë. Ne themi si përkthyes zyrtar i Erdoganit, por në fakt u ka dhe emra tjerë, si Kilic Daroglu, apo Suleiman Demirel, Bülent Ecevit, kështu me radhë. Kjo të tregon që ti ke një lidhje të vjetër dhe të konsoliduar me elitën politike turke, apo jo? Po, Keli, unë të kur kam marrë në vitin 97, këtu dhe më thamë pas një viti, me takove dhe më thamë me përkthyer ca përkthime zyrtare, me ca zemens ministrat të Shqipërisë, asaj kohë, këtu në Izmir, edhe normalisht që ata e përqyën dhe më thamë përkthimin tim, unë jam një rëpë që nuk kam drojti dhe më thamë në themat pa problem, nuk është se kam drojti e thash gabim ose thash gabim, është që një ri, edhe pastaj pa bo një vit dhe më thamë që kësha artu, mëftojnë edhe në përkthimin e në atë kohë, dhe më thamë që ishte Bülent Ecevit, ishte kryeminister, dhe kështu unë gjitha në shkallat e larta të përkthimit turk, dhe që atë dite sot 24 vite, sa gati 25 vite, bëhen që unë vazhdimisht jam marrë me përkthimet të larta, në marrë shtetërore, por edhe private, apo edhe akademike, po e po. Lindë pyetja se si u gjendë dhe ti në Turqi, si shkove, dhe pse zgjodhe pikërisht këtë shtet? A si shkova, aja është edhe unë se di, por në të më thënë betë mosha ime, se turbulinat e 97-ës atë tërë normalisht, dhe gjitha familje kërkonte që të rrutë fëmijë të vetë, kalamajt të vetë, të shkollën të sa më shumë, sa më mirë, më thënë të vetë një mund të Koli, afroj pak mikrofonin, sepse na hike tani në fund, dhe më thënë. Po, tani... Po, po, je shumë mirë tani. Edhe në atë kohë, gjithë familje të kërkuar ati, edhe unë kisha shansë, në vetë baba im, dhe më thënë këtë rrugë zgjollit, dhe kjo ishte me e kollajtë, ose me e... Ma e mira për në atë kohë, dhe që në 94 më rapë, përstaj nuk jam këtë ma vetë, përstaj, pa marrë qështë të vazhdimi që mere me Shqipëri shumë shpërë, në shumë vende të botë që të nga përnë profesionit, por vendosa këtu, besoj që kam qenë edhe shumë i sukceshëm në shkolla, kam bërë disa fakultete, master dhe PhD, por me përqeje edhe si vend, ishte i vend që më dukte që nuk e ndje vetën një abangji, dhe shumë interesante që edhe pse jam martu këtu me një vajzë më origjinë shqiptare, edhe para martese dhe pas martese, as njëherë, dhe më thanë, Turqit nuk më thoi një abangji, por jam një abangji dhe më, nuk jam, jo, s'ka problem, sepse shqiptarët dhe ne, dhe më thanë, jemi bashkë, mi qenë 500 vjetë bashkë. Edhe që a dite... Ti jeton në Izmir apo në Stambol? Jo, në Izmir.
Më ti jeton aty ku komuniteti shqiptar është është i shumt. Domthonë madje mos gaboj, kryetari i bashkisë të Izmirit është shqiptar, me origjinë shqiptare. Po, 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 kryetari i bashkisë metropolitane të Izmirit, Tunç Sojeri është shqiptar me origjinë, është me origjinë nga Kosova. Është një burr i mirë dhe e thotë që jam shqiptar, domethënë. Është bashkia e tretë në Turqi më e madhe, e para Stambolli, e dyta Ankaraja dhe e treta është Izmir, është një qytet bregdetar shumë i bukur. Ndahet në dy pjesë, në njërin pjesë kemi shqiptarët e Çamërisë, që këtu kemi edhe shoqatën e parë të Çamë të bërë jashtë, do të thënë të bërë në Turqi, kurse në pjesën tjetër kemi shqiptarët e trevave tjera shqiptare. Sokol, ti njëkohësisht je edhe mësuesi i parë i gjuhës shqipe në Ministrinë Turke të Arsimit. Si ke arritur që të shkosh deri në ato nivele? Në fakt, për shkollat turke ka kushte shumë të vështira dhe pas të gjithë lobimet që kam bon normalisht me gjithë ambasadën e Shqipërisë të Kosovë për vite, vite më rallë, më në fund ja arritme që gjuhën Shqipët të jetë gjuhën zyrtare, zgjese në të gjithë shkollat shtetërore të Turqisë, shkollat fillore, më thënë klasa 5, 6, 7, 8, edhe në të kohë normalisht që kërkohen edhe mësuset, por për që mësuset du të me pas, me bëmë smarua degën e pedagogjisë, me pas shumë gjëra dhe, kur pam që në Turqi nuk e kemi asnjë tash, pavarësisht në për shoqata kemi shqiptar që japim kurse në Stamboll apo në Izmir dhe në vende tjera, por për të bë mësues zyrtar, jo, pastaj unë kisha edhe civil që jam i pari që kam fillu të jap shqiptar 97 98 në shoqatat shqiptare këtu kur në atë kohë Turqia domethënë ishte nuk ishte aq domethënë në thojza, nuk ishte aq demokratike sa sot dhe as që u lejohet domethënë të jepet Shqip apo gjuhë tjetër përveç turqishtes, dhe në atë kohën e pata fillu kështë shoqata e Kosovarëve të në Izmir, edhe normalisht e kisha atë civil e bukur, edhe me gjithë shkollat, me gjitha shumë, ta na din Shqip, se jam edhe në shtetas turka, din Shqip, thëm, normalisht ja di Shqip, thëm, jam shqiptar, i le rritëm shqiptar, edhe pasaj hapë me dhe një provim tjetër po këtu në Turqi, dhe më thane, me një prill para 6 viteve, që ato që din Shqip, dhe më thanë, edhe janë gjenë të mbrojnë Shqipën e tyre, edhe sidomos nëse janë në punë në shtetit, ato shtetit, dhe më thanë, i pagua me lek të soshme, dhe më thanë, 130 euro deri 200 euro në muj, më shumë plus rogës të qovë se din një gjuhë tjetër, dhe më thanë, të errase që Shqipja. Pra, ajo që kuptojmë është si në shkollat tona, që një nxënës ka një gjuhë me zgjedhje, për shumë këtu në Shqipëri mu zgjedhësh anglisht, ndërsa në Turqi mu zgjedhësh përveç gjuhëve tjera gjuhën Shqipe, apo jo? Po, po, po. Jo se janë hapur shkolla Shqipe, po akoma më mirë që nga në programin mësimor që një nxënës mund të zgjedhë vetë gjuhën Shqipe. Po, kjo është, dhe më thënë, nuk du të harur që Turqia... Kjo është një hapë shumë i mirë për shqiptarët e Turqisë, normal edhe për Turqinë, sepse suksesi im, dhe më thënë, një nga pikat kryesore, suksesit tim, okej, unë jam edhe në qëni mirë, por është të që nuk ditë njëri shqipë gjithë këtë Turqinë. Edhe një gjithë tjetë, duhet të pranojmë, dhe më thënë që Turqia është një shtetë jashtë zakonisht i madhë, ku, dhe më thënë, kombi turk, në fakt, është një bashkim i shumë kombeve të tjera, dhe më thënë, si që ka prani shqiptarës, ka prani rumunës, bulgarës, serbës, grekës, pra, si që ka që përëndërja osmane, është një konglomerat, po e qujmë, dhe më thënë, dhe marja e së drejtës, së mësimi gjuhës shqipe, në një vënd që nga përbërja mundi një gjaj më te për shteteve të bashkuarët dhe Amerikës, dhe më thënë, është gjë shumë për shumë e rëndësishme, edhe në pikpame nacionale, në pikpame komtare për ne shqiptare, që kemi një histori shumë gjatë në Turqi. Ndërkohë që dhe nga fotot që nga kishe dërguar të pamë që ishe me personalitetet Shqipërisë, i ke shoqëru, Samir kishe bo që më dërgove dhe foton Edi Ramës, si gjithë më ndojnë që... E ka marrë unë paleje. Që unë kam një... Sepse jo përse më akuzojnë, dhe më më prandaj, dhe edhe këshu që më kërëmë bajë përgjësit të kolë. Dhe më tonë, është mirë shumë kjo. Më gjendur në një ditë halli, dhe më shumë të vështirë. Dhe gjë e ka bërë omina, thotë, jo. E ka bërë omina, ne, s'ka rëndësi, më mirë. Dhe këti që e këmë shef, dhe më tonë, në media sociale, për e pas kam harru hapër, e ja, ko. Kam dhe unë disa foto me te, dhe më tonë.
E më se është i lezeshme, nuk është aq i keq sa e thon. Tani, i ke bërë gjitha këto, do më rëndë, ke qenë gjithmonë afër elitës turke, punuar, kuptohet, e kështu, ke je qytetar turke, drejtën tënde të marrësh pjesë në jetën politike turke, pa dyshim, pa dyshim. Por unë nuk do të mendoja dot që ti të marrësh pjesë për të zgjedhur deputet në një parti kundërshtare me Erdoganit. Ka zëra. Ka zëra. Ka zëra, kështu thon. Tani ti dhe mund të rikësh live edhe ne të bëjmë skup, domethënë, thua jo, unë nuk e tradhoj udhëzit. Është sikur të na tradhojnë neve. Jo, ne kemi si vllai madh, nuk kemi. Jo, tani duke pa, domethënë, edhe vetë politikën aktuale të Turqisë, sidomos normal që nuk do bëj politikë në këtë orë të mëngjesit, por partia Erdoganit, më në fund fundit, domethënë, sidomos këto kohët e fundit, unë si Sokol, besoj që nuk më vlerësoj aq sa duhet, nuk më vlerësoj, domethënë, atë, sepse unë kam punuar këtu, dhe në zonën time... Ofertë nga partia Erdoganit, ata nuk ta knaqen këtë lloj dëshire. Po, po. Edhe besoj, nuk, domethënë, ajo është nuk më vlerësuan mua sa duhet. Jo, domethënë, ato 2-3 muajt e fundit, po 3-4. Edhe normalisht kishte një propozim, domethënë, nga partia opozitare turke, por u mendova, domethënë, normalisht për një kohë të gjatë, dhe ka disa kohë që vendosa, domethënë, të kaloj maton, andej, edhe e shoh sepse edhe vetë politikat, unë e shoh veten time, domethënë, me të thënë drejtën, edhe më shumë tek aty, sepse zoti kryetari në përgjithësim ka takuar shumë herë, domethënë, të punojmë së bashku, domethënë, të jem jo vetëm përkthyese, por të bëjmë disa projekte, disa punë së bashku me te. Dhe një gjë e tillë, dhe normalisht çdo kush do ta kërkonte, plus që atë kemi një mik të shqiptarëve, normalisht edhe Erdoganin e kemi mik të shqiptarëve, por dëshira ime ishte që të jem, domethënë, sa më lart. Mirë, kjo është zgjedhja jote, nuk e gjykojmë dot ne. Si e priti ai? Ja the ti apo e mori vesh nga lajmet që dolën lart të poshtë? Erdogani më. Erdogani. Rrezik se di akoma. Kolo, vetë. Do ja nisim linkun neve, çketi. Tani me kanë shkodranë të tana i bandë, më thonë, ne ku do që flasim. Me këtë i mbyllin, gjithë shkodranë. E gjithë shkodranë. E bregu në shpëtimit. Jemi, dhe më thonë, jemi, dhe gjithë bomba ta fletë për ne shqiptarë, dhe më thonë, ne i mizën e bojmë tra, nuk besoj, dhe më thonë, që Erdogan në edhin që Sokolle ka lanë partinë e ti, sepse kam njerë stafë për të familjes nga gruja që janë zëvensat e Erdoganit, edhe e din, edhe se din, të më thonë, normalisht shë puna di, për në një vend të tjirë. A se një di do e marri vesh. Nuk besoj se i vjen e keqja prej teje, për ndaj, ka halë tjera. Ka halë tjera. Ka halë shumë të dhe ka një 85-6 milion Sokolla, këto të më thonë, që ka shumë. E rëndësishme është, që ndoshta shumë shpejt do të kemi një deputet shqiptar. Urojmë, urojmë, sepse janë zgjedhjet vështira, po urojmë që të zgjidhet. Po, edhe me atë mendim kemi, tash e këtu listat i bëjmë kryetarët e partisë, kryetarët e partia që tashme unë jam aktive në te, ka mërë edhe 6 partit tjerë, edhe 5 partit tjerë. Është bërë alianca e madhe, dhe më thëmë. Tani, Sokol, përsa i përket koleksionit rallë që ti ke të dorëshkrimeve dhe librave në gjuhën shqipe, latinishte, gjuhët e vjetra, si i ke siguruar gjithë të koleksion dhe përsa libra bëhet fjallë? Bëhet fjalë për mijëra libra, në të drejtën, bëhet fjalë për dhjetra dorëshkrime, për qindra libra të vjetër të shqiptarëve që kanë shkruar jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjuhë të vjetra, në latinisht, në osmanisht, në greqisht, në greqisht në lashtë, edhe në shqip. Në fakt, këtë dashuria e libra më ka ardhur nga gjyshi im, nga baba im, edhe në kohë të komunizmit, unë kam pas shansë, në më thënë, të adizit qëfar është dërshkrimi, libra 600, dërshkrimi 500, 600 vjeqare, libra të vjetër, edhe nga të më ka hytë maraku dhe ajë nuk e kam lënë dhëtë kur, të më thënë, marakun, qefin për libra,
Edhe normalisht që duke kur rrita pasaj edhe vetë, edhe nga ana ekonomike kur fillova të jem edhe më mirë, fillova të ashtoj, të më thanë, koleksionin tim, që kisha edhe nga baba, por edhe që në rinin tim e shtosha librat e kohës, kurse, të më thanë, 7-8 vite, 10 vite më parë, në kontakt, sepse unë edhe nusja ime është historiane, është pedagogë historiane, ja arritë dhe më thanë të gjej koleksionin të papartë që dhe më thanë shteti shqiptar as që është interesuar që në 60 vjetë për te, bibliotekën personale të Hasan Tahsinit, edhe dhe më thanë me një vlerë shumë, shumë, shumë të madhe dhe me besën shqiptarës, e kanë ndrujt shqiptarët brez pas brezi këtu në Turqi, aq sa kanë ndrujt, jo e gjitha, por aq sa kanë ndrujt, ja arrita që për ta nxjerrë në dritën e dijes, për ta nxjerrë në për hir të kombit, për hir të shkencës, për ta nxjerrë në pa, domethënë, këtë sekret 150 vjeçar, 160 vjeçar, ja arrita ta marr dhe ta përvetësoj. Dhe kjo është një punë titanike, sepse bëhet fjalë për një nga personalitetet shqiptare të jashtëzakonshme, përveç shkencave eksakte. Ai ishte astronom, ishte matematicien, filozof, rilindas, njëri i mendimit patriotik, që nuk arre kur që ishte shqiptar, por pak i njohur në Shqipëri, prapë se prapë. Dhe kjo që ke bërë ti Koli, besoj se do ta çojë akoma dhe më para njohjen dhe qasjen që kanë shqiptarët me këtë figurë të jashtëzakonshme të historisë tyre. Koli, të falenderojmë shumë për ndërhyrjen, për gjithë atmosferën që krijon. Të urojmë gjithë mirat e kësaj bote, urojmë që të bësh deputet, sepse pastaj do themi kemi shok deputet në Turqi. Nuk është gjë e vogël, asaj zgjidhim këto halle se në Turqi njoh Kolin, janë gjitha Ka këto. përsëri edhe po se bëm deputet, besoj që halle edhe i zgjidhim. Po, ti i zgjidhim në fakt edhe pa u bë deputet, qofse do që të kesh derë hapur në Izmir, gjithmonë mund të marrësh telefon. Është vërtet. Faleminderit shumë, mirë Sakoli, pa. përshëndesim, faleminderit. Gjithmirë. Gjithë të mirat. Do rritë gjojemi, ndërkohë që Ilir Shakiri tani do vi me poçari.